Në teatrin Migjeni ka shpresë që të bëhet edhe faza e dytë e investimit që do të përmbyllte plotësisht nevojat që ka i teatri. Aktualisht, në fazën e parë më shumë punimet kanë të bëjnë me sistemin elektrik. Drejtoria e teatrit Migjeni, Rita Gjeka, shpreson që të bëhet edhe faza e dytë e investimit. Pavarësisht se ne në këtë periudhë kena kanë vështirësi, se ju e dini që ne vazhdojmë kanë në rekonstruksion. Në momentin që mbyllen punimet, tu i shpresu gjithmonë që nuk po mbyllen, po vazhdojmë me fazën e dytë dhe tretë që është domosdoshme. E, sigurisht, çdo njëna trupe, çdo njëni qytet, jo vetëm ku ne shkojmë, po dhe në kjo se na nuk shkojmë, kam dëshirë, unë kam shumë kërkesa nga trupat ndryshme, si shqiptare, si kosovare, dhe nga Shkupi. Por filozofia është se ne në këtë moment jena, nuk jena në gjene mi ofru salën, mi ofru kushtet. Në momentin që të regulohet teatri, sigurisht që edhe ne duhet me jakthy nerën që ata rabajnë, të na prit gratis, në për qytetet e tyre. E pyetur se sa ka mundësi që të bëhet edhe faza e dytë e investimit për teatrin Migjeni, për të mundësuar një rikonstruksion të plot, drejtoria Gjeka nuk nguron të thumboj drejt për drejt kryeministrin Edi Rama, duke lënë të nën kuptohet se një gjë të tillë ka në dorë qeveria për pamundësitë e Bashkisë Shkodër për të financuar projekte të tilla. Me të taku zotin kryeministër ju bëj me dije. Trupa e komedis Danimarka Tokajon që korri sukses para pak ditësh në teatrin Migjeni, tashmë do të jetë një turne në teatrin e Durrësit, por edhe në teatrot e Tiranës.